Partia Demokratike, më shumë se sa në qytetet e tjera, në Shkodër ka një struktur të mirë, ka një kryetar, ka një kryesi, ka mbështetës, dhe më shumë se sa në qytetet e tjera, Partia Demokratike ka patur probleme brënda vetes në Shkodër me rithemelimin. Pra, pjesa më e madhe e strukturës Partisë Demokratike në Shkodër nuk e mbështet zotin Spahia. Zoti Spahia është akuzuar nga kryetari aktual i Partisë Demokratike në Shkodër se ka hequr demokrat nga puna kur ka ardhur në kryetbashkisë. Këta demokrat, që janë demokrat, po themi, të inatosur me zotin Spahia, që nuk e mbështesin zotin Spahia, pse ti ja u hesh mundësinë që të votojnë kandidatin e tyre në zgjedhjet e 25 prillit dhe në zgjedhjet e 14 majit dhe Partia Demokratike mat kështu edhe peshën e saj, sa është pesha elektorale e Partisë Demokratike, që të mos dali më foltorja të akuzojë Partinë Demokratike, thotë ata janë pakicë dhe Partia Demokratike pretendon që janë shumicë. Ja ku është sheshi, ja me dani mate kush është shumicë dhe kush është pakicë. Përgjigje para pyetjes direkte. Pse e bëjmë ne këtë? Pse bëjnë ata këtë? Pse? Sepse pavarësisht konflikteve, diskrepancave që ka mes një pjesë të ritheme të zotit Barspaia dhe PD-s zyrtare, në 2025-ën me Barspai në krye të bashkisë Shkodër nëse fiton, është shumë më reale, është shumë më probabile të mundi me Diramën, kundërshtarin e vërtet. Kjo e para. E dyta, pyetja e dytë ishte ja shesh jam i dani si domatet shumica. Se kështu Partia Demokratike mendoj që legitimon atë shto zoti Berisha, që këta janë pakic. Dhe se mendoj, nuk gjendot as njerës për t'i nxjerr. Po, dhe mendoj që e kanë hedhur ata sfidën, janë treguar konkret. Dhe e kanë, me mendimin tim, ata kanë bërë diçka shumë inteligjente. E kanë thënë urdhër lista e këshit bashkiak, a ka njerëz me background komunist, me background socialist, me background të ish administratës të vjedhë, që kanë qenë pjesë e pushtetit konsumuar, jo. A janë njerëz me preardhje antikomuniste, me profesione mjek si përmarës nga profesoriati, po, janë. A janë njerëz që kanë luftuar 8 vitet e fundit, 9 vitet e fundit, dhëm për dhëm zhodit me rilindjen dhe me Edi Ramën, po, janë. Atëherë ja kur sfida. Mos votoni kandidatët e LSI-s, po votoni kandidatët e Partisë Demokratike. Përveç se është një sfidë, dhe aty ajo është një simace, pse nuk është një simace, nëse në këshillat bashkiak Partia Demokratike merr një numër shumë të lartë dhe një numër po quaj faktor determinant në politikë. Mbase nuk do jetë forca e dytë në çdo qytet si këshill bashkiak, mbase unë besoj duhet të jemi të vërtet. Nuk do jetë. Po do ketë një piknisje, duhet një trampolinë e madhe për një parti shumë solide në të ardhmen, po kur flas në të ardhmen nuk them në 2100-ën, po flas që në 2025-ën të fitoj kundër Edi Ramës. Nëse mundet, duhet të shtoj diçka. Domethënë duhet të shtoj diçka për te pyetjeve tuaja, po që të jem komplementar me ato që thamë, të jem çik shterus, domethënë, pse nuk u tregova siç është ashtu. Partia Demokratike aktualisht, si e shikoj unë dhe si e shikoj dhe foltoren. Unë e përdor shpesh nuk në biseda informale këtë. Partia Demokratike, me mendimin tim, është një gonxhe që po lind, pra nuk është ajo partia solide me 625.000 vota që i ka të sigurta, do që hynë sa do lloj gare. Nga dinamika që ka ndodhur, prandaj i nderuar Rinaldo, nga dinamika që ka ndodhur, ajo është një gonxhe që po çel. Shpresoj ta bi me batut, ti ngjaj gonxhe bëja gjithë mos i ngjaj blendi gonxhes. Ta themi me batut. Gonxha është edhe logo e Partisë Socialiste, është një argument më shumë për zotin Berisha kjo gonxhe apo? Ose është një fëmijë i sapo lindur.